Unë kam dy motra dhe një vla, dhe unë jam e vogla e familjes dume. Edhe ti e vogla? E vogla jam, e vogla e familjes dume. Me dy të vogla sonte. Ajo që bashkoj nënë dhe babajnë tim, që vini nga dy martesa, që nuk rezultuan, jo të mira për ata. Babaj që kishte dy vajza nga martesa e parë, dhe nëna ime që kishte një djalë nga martesa e saj e parë. Unë isha ajo që erdha në jetë mes të dyve dhe bashkova këtë familje dhe gjitha dy motra dhe një vlla që jam shumë e lumtur. Ja, më kanë dhuruar jo shumë dashuri, por më kanë mbajtur si ajo karamelja e vogël e shtëpisë. Dhe motra ime madhe ka një diferencë goxha të madhe me mua dhe unë asaj kam thritur gjithnjë mama. Vërtet. Ajo më ka rritur. Ajo më ka rritur, madje kur ajo është martuar, këtu jam unë me mamin. Me mamin. Kur ajo është martuar, unë kam qenë e vogël, klasë 2, dhe kam përjetuar shumë largimin e motrës, dhe sidomos kur ajo solli në jetë vajzën, dhe unë që u bëra xheloze sepse do të isha unë për erë e vogla për atë. Kjo është familja ime. Dy motra, vllai, nëna dhe babai, padyshim nga nëna kam një teze dhe një dajë, pra një motër, një vlla ka nëna, kurse nga babai janë shumë. Kam shumë xhexhallar dhe shumë halla, nëse do i numëroj, s'do më dalin gishtat e dorës.